Një eres apo martuar ka vdekur papritur gjatë muajit të mjaltit me bashkëshortin e saj në Amsterdam. Madison në Rona nga Australia ra në krahët e burrit javës që shkoi dhe nuk u kthye më në jetë. 27 vjeçarja ishte dërguar në spitalin më të afërt ku u zbulua se kishte psuar një aneurizëm në tru, bllokim i venave të gjakut, teksa ishte duke ecur në rrugë. Nuk dije çfarë ka shkaktuar tragjedinë te vajza e re, por tekstet shkencore thonë se aneurizmat në venat e gjakut ndodhin kryesisht në tru, me bllokime të arterieve nga material i huaj ose dobësimi i mureve të enëve të gjakut. Doktorët kryen një operacion urgjent ndaj Madison, por ajo kishte ndruar jetë 2 ditë më vonë në duart e bashkëshortit Kyle. Ai shkruante se doktorët nuk mund të besonin masën e aneurizmit. Ajo ndroi jetë rrethuar nga të afërmit këtu në Amsterdam. Gruaja ime e dashur nuk e dinte çfarë ndodhi, si mund të ndodhte diçka e tillë. Prindrit e Madit kanë ngritur një faqe donacionesh për të zbutur stresin financiar dhe barrën e tyre në këtë kohë të vështirë. Fondet do të ndihmojnë me fluturimet, kostot e funeralit, për të sjellë trupin e Madison në shtëpi të prehet, shkruanin ata. Lyndall Rogers, e cila kishte punuar me të sapo martuarit, shkruante në Facebook: "Të shtunën herët familja jonë u trëndit nga lajmi se shoqja jonë e mrekullueshme Madison Rona u nda nga jeta. Ajo ishte për muajin e mjaltit në Amsterdam, kur pësoi një aneurizëm në tru duke ecur në rrugë." Një nga donatorët shkruante: "Zemra jonë është e thyer për ty dhe familjen tënde. Të gjithë do t'i marr malli për Madi. Ajo ishte një person i mrekullueshëm." Një tjetër shkruante: "Më vjen keq Kyle, ajo të adhuronte.